Banka e Shqipërisë ka ndërmarrë një paketë masash për të ngadalësuar rritjen e kreditimit për pasuritë e paluajtshme duke vendosur një tavan për kredit për banesa. Sipas saj, në kushtet e pafavorshme të çmimeve dhe në gjendjen makroekonomike të vendit, zbatimi i këtyre masave do të mundsojë uljen e rrezikut të dështimit të kredimarrësve dhe paksimin e humbjeve bankare. Megjithatë, duke parë sektorin, këto praktika ka vite që ndiqen nga bankat tregtare duke financuar jo më shumë se 70 deri në 80% të vlerës së blerjes së shtëpive. Edhe ekspertët mendojnë se kufizimet e vendosura nuk do të kenë ndikim të rëndësishëm përveç faktorit psikologjik tek kredimarrësit. Nuk ka vendosur rregulla të reja Banka e Shqipërisë. Banka e Shqipërisë, në mendimin tim, ka noterizuar praktikisht realitet. Por mënyra se si është bërë noterizimi i këtij realiteti dhe komunikimi i kësaj vendimarrje lë shumë për të dëshiruar dhe krijon efekte psikologjike në treg. Kështu që efektet reale në afat mesme dhe në afat gjatë ne besojmë që nuk do të ketë në treg, por efekt minimal mund të ketë tek shtresa mesme dhe blerësit e shtëpive të dyta. Mund të ketë pak efekte, mendoj, për dy ekstremet. Ekstremi i njerëzve të cilët kanë të ardhurat mira dhe kanë qenë duke blerë pronën e dytë ose të tretë të tyre, dhe efekti i shtresës mesme të ulët, që mezi ka pritur ta aksesoj sektorin bankar dhe në ndonjë projekt i cili mund të ketë ofruar mundësi financimi. Në muajin maj, Banka e Shqipërisë vendosi që bankat nuk mund të financojnë më shumë se 85% të vlerës së blerjes të shtëpisë së parë dhe 80% për shtëpinë e dytë. Ndërsa për kredit në valutë, financimi ulet në 75% për shtëpinë e parë dhe 70% për banesën e dytë.